Pra një e vranësireve dhe moti zymë ti kësaj të diele, nuk i ka penguar tursa, këtë i drejtojnë vijës bregdetare. Një kafe mes familjarës, shëtitje buzdetit, kanë qënë aktivitetet më të preferuara për editën e sotme, por nuk kanë munguar as ata që kanë zgjedhur të bëjnë plazh duke sfiduar motin e papërshtatshëm. Madje për disa prej tyre, kjo nuk është dita e parë që kalojnë buzdetit këtë sezon. Kemi një muaj gjysë. Një muaj gjysë për plazh. Sa ban kohë ashtu? Ja, plazh jemi. Si duket këtu vit në krahasim me një vit më parë? Ai jo. Ai ka qenë më i miri. Më i mirë se si ky. Më i bukur tash që vjen beharin që me vones. Ban çik si freskë tash, po hajde ne dalim e bëjmë. Shurzojmë. Shurzojmë kon, çfarë do bëjmë? Lozim në domino. Edhe shurzojmë kon. Valla i shkëlqyeshëm fare. Çka ku çojmë më mirë? Po për ditë, për ditë, për ditë. Si duket në raport me një vit më parë? Është më lirshëm? Më lirshëm është. Megjithëse edhe vjet kena boneve plash, sepse afër detit s'kishte ndaj problem fare, deti gjithmonë e largon virusin. Kështu që këtë vit jena ma mirë, ma... Edhe lëvizje është ma e lirshme me njerëzit, me shumë kanë ardhë, edhe turista kanë ardhë, për thuj se këtë vit. Të pak të kanë qenë të guximshmit që kanë preferuar të lahen në det, ndërsa peshkatarët kanë ofruar pesh të freskët për pushuesit e pranishëm. Në lagjën numër 1 të qytetit, atje ku një hapësirë e vogël është publike dhe ku ndodhen lokalet dhe restorantet elitare, si dhe plazhet private, ditën e sotme plazhi ishte pothuajse i boshatisur për shkak të tekave të motit. Megjithatë, dursakët si gjithmonë e kanë shfrytzuar të dielën, duke zgjedhur të kalojnë kohën përgjatë vijës bregdetare, ndonse jo duke bërë plazh.